Dhe ne në fakt një gjë duam të din. Si do ja bëj Sabiani? Vajzën do japi për nuse apo do marri dhëndrin në shtëpi? Si e logjikon ti? Po unë e logjikoj të dyja. Do japi edhe vajzën për nuse, po do marri edhe dhëndrin, edhe dhëndri. Apo jo, si bie, kështu se e bie. Kam përshtypje do marr dhëndrin në shtëpi, është çik. Po, ta ket në kontroll. Ëh? Po. Thua. Ç'është shenjë horoskopi Sabi? Dem. Demi. Ah, protektiv, ba, ja, foli. Foli, a i mërë vesh. Shiko, ne përshëndesim shumë Sabianin nga studio e Why Not, a i duhet kishte qënë këtu me ne, por pikërisht dje, a i u sëmur. Unë të duket pak funny, por është e vërtet, sepse ne folu me të, folu me video call, na ka treguar dhe termometrin dhe ka qenë vërtet me temperaturë. Po, unë kam qenë gjithë natën, natën të koka, duke... Kështu që na vjen shumë keq që nuk mundi do të ishte Sabi dhe përshëndesim dhe tha Bushi, tha, kemi qik mirë, tha vje qokë për të kënduar një këngë. Kështë kemi qik mirë. Por që... Të shkuar e Sabi. Kemi Casey këtu, dritën e syve të tu. Casey zemra ime. Pyetja e fundit, Sabi e takon mamin? Po normal që takon. Mardhënje? Një mardhënje shumë të mirë. Mardhënje shumë të mirë. Është një mardhënje shumë perfekte që nuk rallë herë ndodhë në Shqipëri, ose edhe në gjithë botën, në? Ka një lërë respekti për njëri tjetëri, ne ka patur gjithmonë. Që momente që nuk kanë qëndo me thëmë bashkë, deri ditën e sotshme. Super. Ai është një baba perfekt, po është edhe një krye familjar shumë perfekt. Do me thënë, ai kujdeset dhe për nënën time, për nënën e vllajt tim, për gjyshen time, për gjithë familjarët tanë. Bravo! E qëndra. Jo, po është e bukur se Sabi ka bërë një këngë la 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 e le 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 për tu lacin ti më le. Ka çurë lart nuk i do. Dhe ndërkohë keni dëgjuar që ka thënë një gjë të bukur atje në Big Brother. Bështy lart të vjen në thurrat.